Radikalizmi online është njëra nga format më të rrezikshme të terrorizmit, e cila ka nisur të ngjallet kryesisht në vitet e fundit pas uljes së ndikimit fizik të ISIS-it në Tiranë. Të specializuar në celula të rrezikshme të terrorizmit, radikalizuesit përdorin teknika perfide me të cilat arrin t'i bindin fëmijët dhe të rinjt të bëhen pjesë e grupeve terroriste. Një hulumtim i Bern, i realizuar në muajt e fundit, identifikon se brenda 2 viteve të fundit, numri i fëmijëve që janë raportuar si të radikalizuar është në rritje. Sipas të dhënave të siguruara nga burimet e Bern, në vitin 2023 deri më sot, Policia e Kosovës ka trajtuar të paktën 10 raste të radikalizmit online. Ajo që e bën situatën edhe më shqetësuese është fakti se në disa prej këtyre rasteve bëhet fjalë për fëmijë të moshës vetëm 12 deri në 16 vjeç. Të dhëna tregojnë një trend në rritje. Në vitin 2023 është regjistruar një rast i vetëm. Një vit më vonë, në vitin 2024 janë trajtuar 3 raste. Në vitin 2025 numri është rritur në 5, ndërsa vetëm deri në mars të vitit 2026 është identifikuar edhe një rast tjetër që aktualisht po trajtohet nga autoritetet. Sot, një pjesë e madhe e fëmijëve në Kosovë kalojnë orë të tëra në lojra online dhe në rrjete sociale. Ato që në dukje në hapësira për argëtim dhe socializim, në shumë raste janë shndruar në terren të përshtatshëm për përhapjen e ideve radikale dhe ndikimeve ekstremiste. Sipas institucioneve të sigurisë, grupet ekstremiste po e shfrytëzojnë pikërisht këtë hapësirë. Përmes lojrave online, platformave sociale dhe grupeve të mbyllura të komunikimit, ata identifikojnë të rinj të cënueshëm dhe gradualisht i ekspozojnë ndaj gjuhës së urrëties, teorive konspirative dhe ideologjive ekstremiste. Procesi shpesh nis në mënyrë të padukshme, përmes bisedave të zakonshme, përmbajtjeve të manipuluara dhe ndërtimit të një ndjenje përkatësie brenda grupeve të vogla online. Me kalimin e kohës, këto komunikime mund të kthehen në përpjekje të drejtpërdrejta për radikalizëm. Përveç rasteve që lidhen me të mitur, institucionet në Kosovë kanë hetuar edhe persona të rritur për shpërndarje të përmbajtjeve ekstremiste në rrjet. Së fundmi, gjykata në Prishtinë ka dënuar 2 vëllezër nga zona e Prishtinës, të cilët, përmes llogarive të tyre në Facebook dhe TikTok, kishin shpërndar postime që nxesnin bashkimin në luftrat të armatosura dhe promovonin ideologjinë e xhihadit. Në publikimet e tyre, ata shprenin përkraje të hapur për organizatën terroriste ISIS dhe shfaqnin armiqësi të theksuar ndaj institucioneve shtetërore, forcave të sigurisë, liderëve politik, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ndaj kujdo që nuk ndante të njëjtën ideologji. E këto raste ngren disa pyetje serioze. Sa të përgatitura janë institucionet për ta adresuar radikalizmin në hapësirat digjitale? Sa i monitorojnë prindrit aktivitetet online të fëmijëve të tyre dhe sa të vetëdijshme janë shkollat për rreziqet që fshihen pas ekranit.